Duke qenë prezent këtu, ju dhe i ndoqët lajmet në mënyrë drejtpërdrejtë. Kuvendi i Shqipërisë votoi në mënyrë konsensuale ngritjen e dy komisioneve shumë të rëndësishme, ai për reformën zgjedhore, një diçka e shumë pritur, njëkohësisht edhe si reflektimi edhe kërkesave të fundit të raportit të OSBE-ODIHR, por njëkohësisht dhe komisioni i reformës zgjedhore, i cili, më fal, i reformës territoriale, i cili dhe ky është po aq i rëndësishëm dhe në fund fundit është i ndërlidhur dhe me ecurinë e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Dua të theksoj që ndryshe nga herët e tjera dhe për shkak të numrit të lartë të partive në Kuvend, ne i kemi dhënë të drejtën të gjitha partive, edhe ato të cilat kanë nga një mandat, meqenëse ka qenë pjesë e debatit, që të marrin pjesë në Komisionin e Reformës Zgjedhore, të kenë të drejtën e bërjes së propozimeve, të kenë të drejtën e diskutimit, gjithçka tjetër, vetëm thjesht nuk janë anëtarë formal të Komisionit të Reformës Zgjedhore. Por asgjë tjetër nuk i pengon këto parti për të qenë me drejta plota njësoj si partitë e tjera. Qëllimi është për të patur një komision që të jetë funksional, sepse ne nuk mund të kemi një numër pafund deputetësh aty, gjë që e bën të pamundur funksionimin normal të kuvendit, por e rëndësishme është të trajtojmë atë në mënyrë gjithëpërfshirëse, duke pasur të gjithë palët dhe njëkohësisht duke ruajtur traditën e marrjes së ekspertizës së ODIHR, Komisionit të Veneciave apo çdo institucioni i cili do të japë mbështetjen për objektin e punës, që është reformimi i kodit zgjedhor, por mbi të gjitha dhe legjislacioni për partitë politike, kryesisht duke fokusuar tek financimi i partive politike. Këto janë gjëra që dua të ndaja dhe besoj brenda pak ditësh ne do të japim dhe propozimet për anëtarësinë dhe komisioni do të fillojë menjëherë nga puna. Mendoj që fokusi i parë duhet të jetë ligji për financimet, meqenëse është dhe i kërkesë e Bashkimit Evropian, është pjesë e agjendës së integrimit dhe ka një nevojë për të adresuar. Raporti OSBE-ODIHR thekson se në këto zgjedhje thuhet se është fshirë fare vija ndarëse mes shtetit dhe partisë. A do bëjë ndonjë gjë Komisioni i Reformës Zgjedhore për këtë çështje? Komisioni i Reformës Zgjedhore do të trajtojë të gjitha rekomandimet e ODIHR-it, siç ka trajtuar më parë dhe në tërësinë e tyre, se nuk ka vetëm një rekomandim, ka shumë rekomandime dhe të gjitha ato problematika që ngrihen për zgjedhjet, pse jo të jenë pjesë e punës së tryezës sonë dhe unë jam i hapur që të vazhdoj dialogun me këdo, edhe me shoqërinë civile, edhe me institucionet ndërkombëtare, si të gjejmë zgjidhjet ligjore më të mira që reflektojnë interesat e publikut shqiptar, por që reflektojnë mbi të gjitha rekomandimet e ODIHR për zgjedhje më të mira. Po për shembull OSBE-ODIHR e dënon patronazhistët si një strukturë e cila nuk është në përputhje. Ndërkohë kryetari juaj vazhdon të bëjë thirrje patronazhistëve për të punuar për zgjedhjet e ardhshme. Nuk ka një konflikt këtu? Ju lutem shumë, këto gjëra do të trajtohen në ligjin zgjedhor. Patronazhimi është një funksion politik me anëtarësinë e Partisë Socialiste, nuk ka të bëjë me atë koncept që përdoret rëndom në politikë. Megjithatë, këto janë gjëra që do t'i diskutojmë me kohën dhe unë jam i hapur të dëgjoj çdo vërejtje dhe e kam lexuar me shumë vëmendje raportin. Zoti Gjiknuri, Partia Demokratike kërkon që të ndryshojë sistemi, është e hapur Partia Socialiste për të ndryshuar sistemin zgjedhor? Çdo gjë është në tavolinë, ne edhe herën e fundit e ndryshuam sistemin zgjedhor bazuar në kryesisht në kërkesat e Partisë Demokratike, sepse dhe ndryshimi i formulimit apo i përbërjes së listës zgjedhore me një pjesë të mbyllur dhe një pjesë të hapur është pjesë e sistemit zgjedhor. Ne jemi të hapur për të gjykuar çfarë do të jetë varianti më i mirë dhe kjo mbase lidhet një çik dhe me reformën territoriale, nëse do të ketë Shqipëria një ndarje tjetër politike administrative, kjo gjë mbetet për të parë dhe natyrshëm sistemi zgjedhor do të reflektojë atë ndarje. Zoti Gjiknuri, një ndër rekomandimet e shpeshta tashmë të OSBE-së është të politikimi i komisionit të niveleve të dyta dhe të treta. Do të mbetet ky komision reformës zgjedhore vetëm tek depolitizimi i këtyre dy komisioneve të nivelit të dytë të treta apo mund të preket edhe vetë ngritja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve duke çuar drejt një komisioni monokratik? Këto janë gjëra për të parë, nuk kam ndonjë opinion lidhje sidomos për çështjen e riorganizimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Depolitizimi i administratës zgjedhore është një kërkesë e kahershme, mundësitë janë. Ne kemi arritur një formulë kompromisi në vitin 2020 me Partinë Demokratike, fatkeqësisht nuk u realizua ajo, pra kemi një bazë të mirë solide. Për KQZ-n është pjesë e reformimit dhe e diskutimit që do ta kemi në komision. Po, opsionet përfaqësues të partisë. Në KQZ-ja në vetvete, KQZ-ja është një organ në dukje i depolitizuar, pasi anëtarët aty nuk hiqen dhe emërohen nga partitë politike, por kanë një mandat të përcaktuar në ligj, kështu që do të thotë puna e tyre është e pavarur. A kanë influenca politike? Patjetër, çdo institucion mund të ketë. E rëndësishme është vendimarrja aty është transparente. dhe gjithëpërfshirëse dhe organi nuk është se varet nga emërimet e partive politike për interesat e zgjedhjeve të ditës. Zoti Gjiknuri, afati i punës së komisionit është 9 muaj, por ndërkohë kemi një historik që në fakt duke marrë në konsideratë çfarë ndodhi në legjislaturën e kaluar, ka ndodhur shumë shtyrje të punës së këtij komisioni. A jepni ju një garanci që do të përfundoni të keni një reformë zgjedhore brenda 9 muajve, pasi edhe OSBE-ODIHR ka nënvizuar se është antikushtetuese që të bëhen ndryshime shumë pak para zgjedhjeve. Nuk jap garanci përveç se gjëja që kam në dorë. Ky është parimi im i jetës, që e zbatoj në çdo punë. Aty është një aty është një tango që kemi edhe një opozitë e cila në fund fundit ka të drejtat dhe kërkesat e saj, kështu që unë do bëj çmos jap garanci për një gjë që do t'i dëgjoj, do do të punoj intensivisht dhe komisioni do të jetë gjatë gjithë kohës i mbledhur dhe patjetër nëse ka produkt konsensual ne mund ta arrijmë edhe më shpejt. Një nga rekomandimet e ODIHR-it është ndalimi i aktiviteteve qeveritare për qëllime përfituese për qëllime elektorale të bëhet 9 muaj jo më 4 muaj përpara datës së zgjedhjeve dhe të ketë sanksione ndaj atyre që shkelin kodin zgjedhor. Sanksione të ashpra. Kjo gjë është për t'u parë, natyrshëm do të shikohen dhe penalitetet dhe të gjitha kufizimet e mundshme, por të mos harrojmë që jo për si thua së bashku me me ujin e ndotur të hedhim dhe fëmijën. Nuk ka qëllim nuk ka qëllim kodi zgjedhor të paralizojë shtetin 2 vjet, se Shqipëria ka një herë 2 vjet zgjedhje. Po qëllimi është që kryeministri mos të jap bonus në fushatë zgjedhore, mos fal gjoba në fushatë zgjedhore. Pra, A janë të lejueshme këto të bëhen gjatë fushatës zgjedhore? Rekomandimet e ODIHR-it, standardet ndërkombëtare, patjetër edhe opsione më përforcuese që garantojnë transparencë më të madhe, por nuk jam gjendje të them se çfarë afatesh do të jetë apo si do të jenë, se nuk më takon mua në mënyrë të njëanshme të bëj propozime të tilla. Prandaj.